edhe si një njohës e tashmë shumë të mirë të kryeqytetit, dhe si sekretar të qarkut të Korçës, qoftë edhe përkohësisht, qoftë edhe përgjithsisht, nuk e dihet, zotin Tedi Blushi, sepse tryeza e fundit në Korçë ishte shkëlqyer për arsimin. Falenderoj edhe përfaqësuesin e lartë të VMROs që na nderoi me pjesëmarrjen dhe me idetë e saj. Por që të mungonte në tryezë profesor Avnis Paholli, që ne e dimë gjithë, që ka qenë themelues i Partisë Lirisë, i profesor që na nderon, apo jo profesor Panariti, i profesor që ka bërë kaq shumë fushata në krahat kandidatëve tan, një profesor që kur nuk përfitoi dhe nuk kërkoi diçka për të përfituar nga partia e Lirisë, ish LSI-a në pushtet. Kjo është e papranueshme dhe unë i kërkoj dhe falje publike, siç vajta dhe i kërkova falje atje poshtë shtëpisë së tij në Korçë. Ja dhe kjo ka të bëjë me organizimin. Dhe me qënë se edhe kjo ka të bëjë me organizimin, një vendim tjetër që propozoj sot është krijimi i komitetit organizator me rast 20 vjetor të themelimit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, një ngjarje e madhe në politikën shqiptare që solli ndryshime të jashtëzakonshme. Të kemi dy bashkëkryetarë, meqense ata ka shumë errake edhe barazinë në gjinore. Profesorët Mon Panaritin edhe profesorën tjetër Bruna Paskalin. Kam një problem të dy, sepse kur i shikon, duke njësoj si 20 vite më parë. Po kjo nuk është problem që sjell shqetësim. Kjo tregon se sa energji pozitive u ka dhënë LSI-a njerëzve pozitiv, njerëzve pozitiv, njerëzve pozitiv. Ashtu si kurse Bruna, kemi punuar shumë për t'i bindur të rinjt që të durojnë gjak, sepse kjo nuk është vetëm pjesë e një kontributi humanitar për të shpëtuar jetë e për të ndihmuar fëmijët që vuajnë nga talasemia, por është edhe shumë e shëndetshme, apo jo, edhe të zbukuron përveç të tjerave. Ndaj edhe Kristiani është bërë edhe më i bukur, sepse ka qenë jashtëzakonisht aktiv në këto fushatat me gjithë të rinjtë edhe të rejat e Lëvizjes Rinore për Integrim. Dhe njëkohësisht, dua t'i ftoj të 840 delegatët që do të marrin pjesë në Pallatin e Kongreseve dhe 2000 të ftuarit e tjerë në datën 27 prill për të qenë sa më aktiv delegatët, kuptohet, për dhënë mendimet e tyre. Shumë shpejt besoj të premten do mblidhet komiteti drejtues kombëtar, ku zoti Agjinas do të prezantoj në emër të grupeve të punës së projekt programin e ri mbi bazë të 5 prioriteteve, pra 5 prioritetet për 4 milion shqiptar plus dhe projektin e statutit të ri që do të jenë të hapur për diskutim.